pak para nisjes së seancës së kuvendit kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Enke Lejda Libeaj, thiri mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, e para që zhvillohet pas vendimit të gjykatës së Tiranës, që njohu zyrtarisht statutin e kuvendit të 11 dhjetorit, të thirur nga ish kryeministri Sali Berisha. Në mbledhje ka shkuar edhe Berisha, por nuk është mirëpritur nga Libeaj, i cili u shpreh se Berisha nuk është pjesë e këtij grupi. Mësohet se në mbledhje Libeaj e shprehur se PD-ja nuk mund të drejtohet nga një person non grata. Në një prononcim për mediat në fund të mbledhjes, Libeaj tha se ish kryeministri duhet të tërhiqet. Sinjalet nuk mund të jepen duke ardhur në mënyrë të dhunshme në mbledhjen e grupit parlamentar, si zoti Berisha bën, ndërkohë që nuk është pjesë e grupit parlamentar. Ka një vendim të parlamentit, i cili në datën 10 shtator ka konstituar se cili është grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Zoti Berisha nuk është pjesë. Pa mbaruar mirë fjalën, vëmendjen e mori Sali Berisha, i cili deklaroi për gazetarët se vendimi që pretendon Ali Beaj është nul. Sipas ish kreut të PD-s, demokratët janë shprehur me vot për të si më 11 dhjetor, ashtu edhe më 6 mars. Ajo është punë e tij, por demokratët kanë folur për këto. Të krahasosh fituesin me humsin, besoj se është një gabim ma. Unë mendoj se është një rast unik që Partia Demokratike të bashkohet edhe në diversitetin e saj. Berisha tha se e një grupin parlamentar të Partisë Demokratike, duke theksuar se Ali Beaj mund të qëndroj kryetar grupi deri në qartësimin e situatës.